Ndërtuar me gur unik, kjo kull rua në vete vlerat antike të kulturës shqiptare. Për të nderuar emrin e babait e tij, i cili vdiq po në këtë vend nga sulmet e forcave serbe, Muhammed Shamolli bashkë me familjarët që nga viti 2008 ndërtuan këtë kull. Fillun me gjujt me armatim të lehtë, kështu që popullata u frikësu. Në këtë gry kanë qëndru ma tepër se 20.000 vetë, shpërngullën edhe për pjesë stul drenicës atje, se fillun me granatime me kalli atje, edhe u përqëndrun këtu. Mirë po fati që gjujtën në fillim me armatim të lehtë, e tani njerëzit u futën, lugina u strehun pak, e ma vënë kur fillun me gjujtë me armatime të rana, sigurisht ishbon tragedi. Baba im u zdor kur kishim tendën atje nalt, me këshyr ka po gjujn, ne nuk e kemi pa kur i karo plumbja për si ovro, por djali a i vogli, farmacisti, mentori, kur zbret poshtet, baba për s'ka vdek. Kishë qenë i gjallove, pak, frimorin e kishë ala, e kemi rrug prej aty, do të ku është plaka, ku e kemi ngrit këtë plakë për kujtë mure, dere aty e kemi prun gjall, aty ka ndru jetë, tani dikur orët e vona, ma 10 vetë natës, me një kërë me kalli, e kemi zbritë, për se jemi frigu, dhe në 10 natës e kemi vërës në vërreza, ku janë vërreza, ku pushën edhe sënë. Mërëm vendim që pak bile të kaluarën e ti tja përtërim me disa simbole, si kur që është kjo kula këtu. Edhe ne vëllëzrit ulëm edhe biseduëm. Ne do të ngrisim një kulë në vendin ku ka ndru jetë babaj. Me mjetët tona vetanake, fillum e punu me bombë së kështë i përshive sëtë. Zotri Muhameti kujton sakrificat e të parve në fshatin Shal dhe baban e ti, që kur nuk ishe rasta shihje pa veshjen kombëtare. Numerikisht jemi një familje bukur e modhe, ma 56-56 antarë, po me folë për gjenezën për të kaluarën, ka qenë një numër shumë i vogël. Gjyshin që kam këtu për mrapa në foto me veshje komtare si përshifet, aj ka qenë një vetëmi, vëllar nuk ishte pas, dhe është martu me gjyshin time dhe ka lindë babajim Vehbiu. Aj shkon shërbim u shtarak në Karagujevës, në vitin 1924 ka shku shërbim u shtarak. Babi im ka lindë 22-ën. Pas mbarimit si kanë thonë këtu në Sulan, pushim që ka ardhë, mas 2 viteve, kur këthehet, mas 3-4 muive vjen një letër se Met Zeqiri ka vdekur. Kufumën nuk e kanë sjellë familje, e jeta ti zdije që shka përfundu, pa e pa kush antari familjes. Gjithmonë, unë e mboj me në si thmi, gjithë me tirqi, me gjemadan, me kapirë të bardhë, shuk, edhe gjithë pedantë. Ka punu edhe punë bërësore se të ardhën atjere s'kemi pas, me tukë, me bakti jemi marë, po ka qenë gjithmonë pedant, kur a shku, në odrën e burrave, thote se kjo s'ka prej kur njerë punë me dorë. Shumë pedant ka qenë një burri mirë, i qetë, shumë fisnik, në shtasun bje me thonë, po në nëllështë, të pytër shtë tjiret, kanë me thonë, ve Vimet Shamolli ka qenë me të vërtet, i afrët me të gjithë, me thmiun, me të rritunin, me të moshuarin, me hoqin, me pupin, me të gjithë, të tjiret ka qenë i afrët, ka gjithë gjumët për bashkë, po edhe me familjarë ka qenë shumë i afrët. Kjo familje me traditë shkollimi dha një kontribut të madhë për fshatin. Nuk ka qenë i arsimuar, por arsimin e ka deshtë. Aj, masi e kom marru shkollën klasën e 8, aj më ka thonë, shko biro, shko se këtu në apërshen ka të në tonin, i kim kret me 8 veqarë, po jopën gati mësim, shko kryje një vetë 2 vite normale, e këtheve ja punë në jep kontributin në vendit dhanë. Unë kam linë këtu në fshatin Shal, shkollën fillore kam baru këtu, 8 vjeqarën, me ndërpremje, sepse në vitet 56-ën, Rankovicin e mbylli shkollat, u desh me pauzu një 2 vjetë,
Tani vitin e tre fillova, e mbarova të dishorën këtu, edhe shkova në Ferizaj e kam mbaru shkollën normale. Me mbarimin e shkollës normale, jam këthy këtu në fshat me kontribu. Në vitin 1968, kam fillu të punoj për herët parë me nxënësat mësimit klasurë, ciklit tullët. Qëllimi i kullës është që të mbledh së bashku familjar e shoqëri, e pa dyshim të mirë se ardhur janë edhe vizitorët, që duan të dinë më shumë rreth saj. Këtu vinë shumë vizitorë, vinë edhe nga Shqipëria, kemi që edhe nga Shqipëria që vinë për qefat e të këne dhe vinë këtu, omni, drejk, rrimë këtu, bojmë një nej, se vizitorën nga Kosova, nuk po thamë në shtarë përgjësi Kosova, pjesa 80 dërmuse e kosovarve vinë të me pushu. Ashtë natyre mirë, ka ujë, klime pasër e mirë, freski edhe gjatë verës edhe vinë. Ka vend për pushim, kam drejtë tavolina, karrika, ka vend për me përgatit ushqim atje që po bojnë mishnat ndryshme edhe flija dhe gjitha këtu. Rehatia që të jep ky ambient bën që familja Zotri Muhametit pjesën më të madhe të kohës ta kalojnë në kullë.